Së pari një cilësim ose një sqarim, mendoj që protesta është një instrument politik që përdoret në çdo moment, në çdo kohë, është e drejta çdo shqiptari, çdo force politike, shoqërisë civile për ta përdorur atë si një mjet politik për të arritur qëllime politike. Ajo që un kam kundërshtuar më parë ka qenë retorika e Partisë Demokratike në aspektin e përdorimit të fjalës revolucion. Dhe këtë kemi diskutuar bashkë gjithësisht. Personalisht më bëhet qefi që nuk e di, ndoshta për shkak se ndjekin programet tuaja apo jo, por opozita ka filluar të ndryshojë pak edhe mënyrën e folurit, edhe retorikën në këtë drejtim. Çfarë konkretisht? Çfarë ka ndryshuar? Janë përdorur një seri. Po jo, janë përdorur një seri, themi, prokuvizimesh e përcaktimesh të asaj që opozita është duke bërë. Është një protest, është një themi dalje publike. Sot më bëhet shumë qefi gjithashtu të dëgjojmë edhe zotin Berisha që thotë që kjo protest koincident me vendimin e gjykatës, por nuk ka të bëjë me vendimin e gjykatës, pra po mundohemi të heqim tensionet, të largohemi themi nga ndikimi i padrejtë ndaj gjykatës. Për mua kjo është një zhvillim pozitiv, do të thotë që edhe opozita është duke dëgjuar pak edhe ju, por duke dëgjuar edhe opinionin publik, për faktin që dëgjose ne do të jemi tash një demokraci e pjekur. Që do thotë që ne kemi të drejtën e protestave, kemi të drejtën për të ngritur zërin lart, siç po e bën opozita me shumë të drejtë, por njëtën kohë nuk duhet të ndikojmë në proceset institucionale të këtij vendi. Ndonse të gjithë e dimë që edhe ato janë të mbasura dhe të ndikuara nga politika, por qëllimi i opozitës tu duhet të jetë për të forcuar dhe për sinjalizuar votuesit shqiptar që ajo që do ndodhë të ardhme nëse i besohet vota shqiptarëve, nuk do të jetë një përsëritje e së kaluarës. Pra duhet të kalojmë përtej këtyre fazave revolucionare dhe revolucionit dhe tranzicionit, por drejt një temë demokracie të pjekur.